Në vitin 1971, natën e vitit 3, dhe më thonë, babën ti me ka vra një vendas, dhe më thonë qytetari Pejes. Edhe na kemi qenë 9 fëmijë, nësa fëmija edhe i të kalin 3 javë mas i ka vdekë baba. Më thonë, krejt kemi qenë të vegjel. Vrasja ka ndodhë qysh është deklaru në gjyqe dhe qysh është folje, është siel, pastaj aj që ka vra do rasi. Më thonë, ka ndodhë të thotë që ka vra për qef, mirë pa ato sigurisht kanë qenë gjana tjera cilat e kanë shtyta apo udba, apo dikush, sepse zakonisht ato familje që kanë qenë atë dhetarë dhe jë ndalu pak për patriotizmin ati asaj familje, dhe më thonë, ata njerës kanë qenë pak në bikqyrje, ko paskohë, në bikqyrje tutbes atëheshme, sepse unë vi për i familjes Zhujë Selmanit, sigurisht njerës e njojnë e din kush është. Ka qenë e vështirë për arsy se neve në okuputën gjitha atë natë, dhe më thonë, për vitin e ri në vend gëzoshim, në aprumë dëmë lajmi që babën e kanë vra, dhe është diçka pa përshkrushme. Pra po them, dikush edhe shumë njerës thojnë që, edhe menojnë që ashtu njerës se na jemi pak që diqëm popullion, gjithë menojnë thënë, hajme se e kanë falë se janë tutë me dalë mi vra, se nuk ka qenë ajo, po unë ka menu... Ajo ka qenë edhe në atë koshë shaj solidaritetit dhe lazrimi? Po, ka menu për vlaznit, edhe kure kom falë, kanë qenë studentat në Tena, me ndjerin tash, Bajram Kelmendin, Mark Krasnicin, Antonin, Ramis Kelmendin, dhe më thonë elita, njerës të përzgjedhën kokat matë njoftën a intelektualet Kosovës, edhe kom falë edhe nona më tha, qka po banë? Thash, une e përdu me falë edhe atër nona është shu edhe nona kuptohet, mas meje. Kure kam thirë vlaun në Gjermani, mi të regu që se ne kemi falë shpi, në rrugovë është bo falje ceremoniale, ndërsa na kemi falë në familje. Fillimisht në familje, po. Edhe kure kom thirë vlaun, i kom thonë, a, Mustafa, ka janë, i thash, muja, une e kom bo një punë sëtë, po se diti që shka ki bo. Thash e kom falë qështu gjakun e babës, aj për një moment më ka shu telefonin, s'ka folë, më thonë më ka ndër prej lidhjen. Jo met, jo më kapi një farë panike, një farë ngushtimin, kështu në hajtë është ta thiri ato në Amerikë, që po më thartë, e kom thiri ato në Amerikë, i kom thonë e kom falë qështu gjakun. Aj dhe aj, normal se pa prita, jo, plus halas ishë hapa jo që ka fillu akcioni me qash për masa, për është dhe fillimi krejt, njërës të halas këshin dhe gju. Edhe aj, nuk më mbili telefonin, për më tha, motër, a e din arsym se e ki falë? Veç, a e din për çka e ki falë? Tha, shumë ja kom falë një njësë Kosovës, me gjaksin, nuk kam punë, a ty një kom falë edhe, e ty një gjakë është i falën, dhe më thonë, në emën të njësë Kosovës, kombit, flamurit. Okej, tha, atërës pas në që me folë. Pas i kom shu telefonin me vlaun në Amerikë, atër e kom vlaj madhë, ka thirë nanën, edhe e ka pyt nanën, kështu, thot, po, e kemi falë, edhe kjo pun ka marë fundë.